Zidane përplas një makinë, çfarë ndodhi më pas? Sapo zbriti e njoha dhe i thash se do kisha preferuar të njëja në rrethana të tjera, por s'ka gjë dhe kështu. Makina e Ciao Fernandez u përplas nga ajo e futbollistit dhe trajnerit legjendar Zinedine Zidane. Fundjavën e lën pas në zonën e Valdebebas në Madrid. Valdebebas. Ai e tregon historinë në media dhe thot: kur parë se ishte Zidane, u qetësova, të paktën e dija të sigurt se do mi paguante të gjitha dëmet. Fernandez tregon se shkëmbyen numrat me Ciao për të shmangur numrin e kuriozve. I kërkova që të bënim një fotografi selfie pasi njerëzit nuk do më besonin se më përplasi Zidane. Ai u tregua shumë i sjellshëm dhe pranoi. Hoqi kapelen dhe u fotografuam. I thash edhe nëse donte mund të shtireshim sikur nuk kishte ndodhur asgjë, tregon ai. Më vonë mori një telefonat falenderuese nga një përfaqësues i Zidane, i cili i tha se trajneri e kishte mengut për në stërvitje. Më falenderoi që nuk e mbajta gjatë duke i kërkuar autografe, bluza dhe bileta, por i thash se futbolli nuk më intereson shumë, përfundon Fernandez.